i viktimave të dhunës. Pra shohin se nuk ka pasur reagim në disa raste tjera dhe potencialisht mund të shohin veten të rrezikuar me. Argumenti që doshta me undërlidh me to është që dështimi institucional i çdo hallke i vazhdueshëm ndër vite ndikon të viktima që ato të mos lajmërohen. Mirë po na nuk kemi mënyrë tjetër për me imbajt institucionet për gjece, për sigurin e grave, në qofë sa ato nuk lajmërohen edhe nuk reagojnë ndaj dhunës që e po përjetojnë. Pra ndaj është emergjente edhe për neve me tregu sa ma shumë dhe me inkuraju sa ma shumë viktimat me ardhë për para dhe me tregu për dhunën. Po menoj që ajo është edhe ideja që Rita, unë nuk besoj që tash o rrit numri dhunës në familje. Po tregojmë, prandaj po duhet të diskutojmë edhe me çështën. Dhuna ka ekzistuar, mirë po vedisimi i grave është më i madh në mënyrë që më e raportu. Duhet lidhem këtu zonë. A është në pyetje vedisimi sepse edhe ministra sot e drejtësisë përmendi një shifër ku tha se 1109 raste me gjithsej 1132 viktima dhunës kemi vetëm nga periudha janar deri më tani. Çka po i shkakton zona rritjen e kësaj dhune në familje? Çka po e nxit? Dhe a është trendi i raportimit më i lartë, apo paka shumë pra situata është në rritje, një loj agresioni kërshi dhunës familje? Unë kisha tha një anë të elementet të dyja këto, edhe është rritë vedisime për paracitja në rasteve dhunës familje, mirë po edhe është në rritje dhunën familje. Do është atash me koke me bohu lumtimet, është kaktarën, do është edhe pandemia, mirë po povrehe qartazi që numri rasteve, po të regon edhe vetë shifrat. Për para, do është... Nuk mund themi që kemi qenë të izoluar, ose të kenë reflektua të pasojat e pandemis, dhe ju po e përmen një praqë, shkaku i pasojave. Për para kemi pas raste që ndoshta deri sa i ka ardhë si thojnë thikat e fyti, nuk e ka paracit rastin e dhunës. Ta është pak ma paracesin do shta me herën e parë, nëse veç përjeton dhune, paracet rastin. E kisha përmend, për para kanë qenë nashta ma te për rastit prej zonave rurale, ta shike rastit që janë të ngrituna me shkollime, me ndodhë këtu që është, jo që ndodhë, po një prej elementeve kryesore është edhe dhuna ekonomike, ndalime, mohimi, punësimet, me pas nën kontrol, edhe këto. Për para ka qenë me theksu me dhuna fizike, të shekje psikologike, ekonomike. Edhe këto është vedisimi për format e ndryshme të dhunës, po unë kisha dashur me cek edhe një element tjetër. Është mënyrën që shna i rrisim edhe i edukojmë burrat në këtë shoqëni, e cila duhet me ndru edhe me u transformu në mënyrë radikale edhe emergjente sa ma shpejt. Jo vetëm burrat, ndoshta edhe vedisimi. Është shumë më shumë te burrat për shkak se gratë janë në numër shumë më të mëdha viktima të dhunës sesa që e shkaktojnë dhunën. Jo, flas edhe në aspektin që të vedisohen gratë që mos tolerojnë dhunën dhe të mos vedisin. Po, kjo reflektohet mandej në raportimeve të dhunës, prandaj po them që kemi numër më të madh të raportimeve se gratë jëmë vedisu, që ka duhet me mëri deri të vedisimi, është me ndru mënyrën që shirisim burrat me besu në një shëqni patriarkale, ku në një shëqni patriarkale ti faktikisht i jep të drejt burrit me ushtru dhunën ndaj gruas, përshkak se vetë fjala patriarkale i bjen sundimi burrit. Rjedhimisht na i rrisim burrat në po të njëjtën shëqni patriarkale tu me ndu ata që kanë drejt me ushtru dhunë. Pra, zingjiri i edukimit të burrat burrave në këtë shoqëni duhet me ndru në mënyrë radikale. Sa flitet për dhunën edhe inkurajimin për me undal dhuna, institucionet shkollore edhe edukative nuk e bojnë po thuaj se fare. Ndërsa gjeneratat e vjetra janë hala ma të zhytuna në patriarkalitetin e tyre me mendësi edhe rrjedhimisht edhe djemë të ri si nga zona rurale, si nga zona urbane, dalin të jenë po aq me mendësi patriarkale. Dhe këta është botë një cikël i pandalshëm që nuk po mundem me i konfront. Se do të mund të aprej një sistem i mirë juridik, apo jorina. Pra, cili është rezultati sa i përket gjykimit të këti rasteve? Marë parasysh edhe trajtimin e tyre nëse janë si raste prioritare, por edhe verdiktet që i për në këto raste.